Renata, të përshëndes, ndryshime në kreun e grupit parlamentar të Partisë Demokratike, po duket se është zgjeruar pak ky debat, le themo se kjo përplasje, Lulzim Basha do të emërohet dhe u emërua në kuvendin e të shtunës, të mbajtur nga Partia Demokratike, ku ka marrë dhe postin e kreut të grupit parlamentar, por ka një pretendim tjetër nga ish kreu, që është Gazmend Bardhi, i cili dhe deputet të tjerë që mbështesin Gazmend Bardhi, cilën nuk e pranojnë këtë pozicion. Ndërkohë që kryetare Lindita Nekolla e ka lexuar këtë kërkesë që vjen nga ky grup parlamentar duke emëruar, le të themi, zotin Basha si kryetar, apo jo. Si zgjidhet kjo çështje, si vijon ky debat dhe a njihet me statut, me ligj, ky pozicion që vet Basha e ka kërkuar? Për plasit e ditës e sot, me mund të themi që janë vetëm nisje atyre që do të ndodhin edhe në vijim, pasi gana e të dyja grupeve pretendohet se se cila ka të drejt. Ditën e sotme, Lulzim Basha, pas miratimit në statut në kuvendin e së shtunës, soli kërkesën e ti të firmosur nga 7 deputet që ai është kryetari i grupit parlamentar demokrat, ndërkohë që pretendimi tjetër është ai Gazmend Bardhi, i cili e mban këtë post me 19 firma deputetësh, mes të cilave edhe të vetë Lulzim Bashës. Pra, ditën e sotme patëm një nisje të përplasje që e kishim paralajmëruar që në momentin kur umësua ndryshimet statutore dhe do tjetë një konflikt që do të vazhdoj pasi asnjëra prej të dyja palëve nuk pretendon që tjetra ka të drejt. Pra, Gazmend Bardhi pretendon që ai është kryetari i grupit parlamentar të Partisë Demokratike dhe njihet si tillë në bazë të rregullores dhe në bazë të si kanë funksionuar deri më tani Parlamenti i Shqipërisë. Ndërkohë që Lulzim Basha pretendon që ka 4.000 mbështetës të kuvendit të tij kombëtar dhe për këtë arsye ai është ka të drejtën edhe të ndroj pozicionet në Parlamentin e Shqipërisë. Ditën e sotme në fillim të leximit të njoftimit nga ana e Lindita Nikolla u bë qartë që sipas Parlamentit të Shqipërisë do të jetë Lulzim Basha kreu i grupit parlamentar të Partisë Demokratike pavarësisht se ai ka vetëm 10 deputet. Ndërkohë që kishte 7 firma, pasi 3 prej deputetëve të tij janë pjesë e grupeve të tjera parlamentare të aleatëve të Partisë Demokratike. Pra, nuk mund të themi se çfarë do të ndodhë në vijim, konflikti do të vazhdojë, rregulloria ka parashikimin e qartë që një kryetar i grupit parlamentar zgjidhet me vullnetin e shumicës së deputetëve, konkretisht në rastin e Partisë Demokratike dhe grupit të saj parlamentar duhet të jenë minimalisht 19 vota, ndërkohë që është Lulzim Basha ka vetëm 7 vota në të mbështetura për këtë post. Megjithatë, në fjalën e saj pas njoftimit Lindita Nikolla tha që partit politike, vullneti partive politike prevalon mbi rregulloren e kuvendit, një qëndrim në fakt i ndryshuar ky në qoftë se do të marrim në konsideratë edhe qëndrimet e saj kur Sali Berisha tentoi të bënte të njëjtën gjë në Parlamentin e Shqipërisë me grupin e tij parlamentar. Ai ka shumicën e deputetëve, por jo mjaftueshëm deputet që të zgjidhte në rastin konkret të grupimit Berishës Luciano Boçi në krye të grupit parlamentar demokrat dhe pasi e refuzoi zonja Lindita Nikolla këtë post, pra për t'ia dhënë Luciano Boçit, i ngeli nën kryetarit partisë që në atë kohë ka qenë Enkelej Dalibeaj dhe më pas e mori Gazmend Bardhi. Ndërkohë që ditën e sotme ka pasur dy raste sa i përket pretendime, sa i përket grupeve parlamentare, pasi zonja Lindita Nikolla lexoi edhe njoftimin e grupit parlamentar të Partisë Socialiste për ta vendosur Bledi Çuçi në krye të grupit parlamentar të PS-s, ndërkohë që lexoi edhe njoftimin e Lulzim Bashës i cili nuk ka mjaftueshëm vota për ta marrë këtë post. Kjo seancë përfundoi me fjalët e Gazmend Bardhi drejtuar Bashës se je bërë qesharak i tha ai, ndërkohë që po ndaheshin me njëri tjetrin, ndërkohë që vumre që ka pasur gjatë gjithë kohës pothuajse një nervozizëm nga ana e Gazmend Bardhit sa i përket marrjes së postit të tij nga ana e Lulzim Bashës. Lulzim Basha ka reaguar më pak, ndërkohë që edhe ironit nuk kanë munguar pasi Gazmend Bardhi ndër të tjera para mediave tha që nuk e dinte që Lulzim Basha pretendonte që ai të bëj kryetari i grupit parlamentar, pra ishte në ambicjet e tij për ta marrë edhe këtë post dhe tha që nëse Lulzim Basha arrin të bëj
18 vota e 19 do t'jetë e tia dhe në këtë form, pra në këtë form ironie, tregoj dhe që Lulzim Basha nuk e kam bështetjen e nevojshme po, të Erneta, deputetve për ta marrë kjo situatë ndryshon... Duket që në parlament do t'jetë Lulzim Basha kryetari i grupit, ndërkohë që do shohim veprimet që do të ndërmarë Gjasmend Bardhi, pasi si thua që nuk do t'a lërë këtë çështje në këtë seancë të sotme. Megjithatë, seancat në vijim do të tregojnë dhe do të qartësojnë më shumë pozicionet e tyre. Fakti është që Lulzim Basha ka vetëm 10 deputet, ndërkohë që grupi i Sali Berishës bashku me atë të Gjasmend Bardhit përbëjnë shumicën. Gjasmend Bardhi ka 17 deputet, ndërkohë që Sali Berisha ka mbi 20 deputet të zgjedhur nga lista e Partisë Demokratike në 2021-shit, të cilët e ndjekin atë në këto debate parlamentare. Sa pritet ta ndryshoj pikërisht kjo lëvizje zotit Basha dhe balancën e deputetëve në këtë forcë politike? Aktualisht Basha ka më pak, le të themi, deputet. Megjithatë, këto vendimet e fundit mund të sjellin dhe ndryshime të qëndrimeve të deputetëve të Partisë Demokratike? Në këtë moment nuk mund të flasim për ndryshim të qëndrimeve, pritet shikohet nëse në vijim do të ndryshoj dhe ndonjë prej deputetve i cili nuk është pjesë e mbështetëse tek grupimi i Lulzim Bashës do të marrë një rrugë tjetër. Megjithatë, në parlament pati reagime nga ana e deputetëve, të cilët janë në grupin e Gjasmend Bardhit, të cilët nuk e pranonin vendimin e kuvendit të Lindita Nikollës për ta bërë Lulzim Bashën kryetarin e grupit parlamentar të Partisë Demokratike. Posti i kreut të grupeve parlamentare është pikërisht përfaqësimi i vullnetit të deputetëve dhe përcjellja e zërit të tyre në seancat dhe në debatet parlamentare. Në kushtet kur Lulzim Basha nuk i ka mjaftueshëm deputet pas vetes, i bie që ai të flasin në emër të 10 deputetëve, ndërkohë që deputetët e tjerë do të duhet të gjejnë mënyra të tjera për të shprehur qëndrimet e tyre. Nuk janë të panjohura praktikat ku secili deputet mund të marrë përveç se të vendosi emrin e vet në listën e diskutantëve edhe në diskutime për procedurë, pra janë të gjitha praktikat e njohura të cilat i japin deputetëve mundësi për të folur, por megjithatë posti i drejtuesit të grupit është post pak më i privilegjuar krahasuar me deputetët, pasi kur ai e kërkon fjalën në emër të grupit të deputetëve, ai e merr automatikisht pasi një gjë e tillë ja parashikon rregulloria. Nisur nga vendimet e sotme, këtë të drejtë mund ta kenë më të kufizuar deputetët të cilët janë me grupin e Bardhit dhe me grupin e Berishës, dhe do të jetë Lulzim Basha i cili mund ta ketë më shumë privilegjin që të flasë dhe të reagojë në emër të grupit parlamentar. Erneta, unë të falenderoj gjithçka mbetet për të parë si do të shkojmë këto zhvillime në Selim Blu. Të falenderoj për këto informacione në këtë lidhje të drejtë për drejtë.